All right, good evening, everyone. I'm so glad to be with you again tonight to finish up covenant theology. When we left off last night, we looked at the structure of the covenants. How the story of the Bible is told in the story of covenants. We saw that all covenants have conditional and unconditional parts. That those covenants, the goal of them was for God to make one people for himself. That even though these covenants had mediators, all these mediators were imperfect. And that Christ was the one that all the covenants pointed to. All the promises find their fulfillment in him. So this evening we're going to start by taking a look at the covenant with Noah. Before the flood, God promises that he will make a covenant with Noah. But he doesn't actually make the covenant with Noah until after the flood. For the sake of time, we're not going to read the entire passage. But I really encourage you to start reading in Genesis chapter 8, starting in verse 20. And you're going to notice some things. The first thing you'll notice is that God gives Noah the same commands he gave to Adam. He tells Noah to be fruitful and multiply. So we see that there's continuity between the covenant of works and the covenant of God. But we also see the universal scope of this covenant. God doesn't just make a covenant with Noah, but he says he makes it with his sons and every living creature. The covenant with Noah is a covenant of preservation. Where God promises never to destroy the earth again by a flood. But then we see that there are also unconditional elements as well. Is that God will establish seasons. And that this preservation will continue until the new heavens and the new earth. Last time we saw that every covenant has a covenant triangle. And so this is what it would look like for Noah. Is that Noah and his son's responsibility is to maintain the proper relationship between God, all living things, and the earth. The scope of this covenant is very large. One of the things that we saw with the covenant with Adam was that God gave Adam a covenant sign. This sign was the tree of life. He also gave Noah a covenant sign as a sign of his promise. And we'll see these signs with the different covenants going forward. God put a rainbow in the sky. And in chapter 9 he actually says this is the sign of the covenant. And it actually says that when God looks at the rainbow, he will remember his promise. Now that seems like an odd thing. Does God need help remembering? Of course not. That
sign is not there for God, it's there for us. Kjo shenjë nuk është aty për Perëndimin, është për ne. That we will have confidence in God's promise. Që ne të kemi besim në premtimet e Perëndisë. Schreiner says it this way. Ky shkrimtari, autori thotë kështu: sigurisht që kjo nuk do të thotë se Perëndia mund ta harrojë besëlidhjen pa pasur një ylber. Kuptimi është ylberi është një dëshmi e vazhdueshme e besnikërisë së Perëndisë ndaj premtimit të tij besëlidhjor. Besëlidhja nuk siguron shpëtim të përbotshëm, mirëpo ajo premton ruajtje të përbotshme. God doesn't promise salvation for all people. Perëndia nuk premton shpëtim për të gjithë njerëzit. But he does promise that he will preserve Për the këtë earth besëlidhje, pa ai thotë që do ta ruajë tokën. until his plan of salvation is accomplished. Derisa plani I shpëtimit pra që ai ka të plotësohet përmbushet. So we've moved one step farther down the covenant chart from Adam to Pra Noah. shkuam nga Adami te Noeu, tani një hap më poshtë. And we looked at its conditional and unconditional elements. Kemi parë këto elementet e kushtuara dhe të pakushtuara. So while Samuel queues up Tani session 3, Samuelin dilja ajo 273 lutem. when we go from Noah to Abraham, Kur kalojmë nga Noeu te Abrahami, there's this interesting passage in between those two. ka një pasazh interesant mes këtyre dyave. We have the Tower of Babel. Kemi të ndodhin e kullës së Babelit. And what happens at the Tower of Babel is that God scatters the nations. Dhe çfarë ndodh aty te kulla e Babelit është Perëndia I përhap kombet, I shpërndan. And he confuses their language. U andatron gjuhën pra dhe kështu I shpërndan. And what we see in the very next chapter with Abraham Dhe pastaj në kapitullin tjetër më njëherë prezantojmë me Abrahamin. is God's plan to reclaim those nations. Dhe këtu fillojmë të kuptojmë planin e Perëndisë për të rifituar këto kombe. But he's going to do it through one nation. Ai do ta bëjë këtë gjë përmes një kombi të vetëm. And he's going to establish that nation through one man. Ai do ta themelojë, do ta krijojë këtë komb përmes këtij njeriu të vetëm, të burit. So we'll start by reading in Genesis chapter 12. Do lexojmë pak të Zanafilla 12. Dhe Zoti I tha Abrahamit, largohu nga vendi yt, nga të afërmit e tu dhe nga shtëpia babait tënd dhe shko në vendin që do të tregoj. Unë prej teje do të bëj një komb të madh, do të bekoj, do të bëj të madh emrin tënd. Dhe ti do të jesh një bekim, dhe unë do të bekoj, të gjithë ata që do të bekojnë, do të mallkoj ata që do të mallkojnë. Te ti do të jenë të bekuar atër familjet e tokës. Unë do t'ja jap këtë vend pasardhjes sate. So all the families of the earth will be blessed in Abraham. Të gjitha familjet e Djevut do të bekohen përmes Abrahamit. Even though God scattered them, Edhe pse Perëndia I shpërndau, he has not abandoned them. ai nuk I ka braktisur. Notice all the promises that God makes to Abraham. Pra shikoni gjithë këto premtime që Perëndia I bën Abrahamit. He doesn't ask Abraham to do anything here, does he? Ai nuk I thron Abrahamit shiko bëj këtë, bëj atë. He just makes promises Ai thjesht I bën premtime that he will be a great nation, që ai do të bëhet një komb I madh, that his name will be great, që emri I tij do të jetë I madh, and he will be a blessing to the nations. dhe që ai do të jetë bekim për kombet e tjera. We see a lot of unconditional promises. Shohim shumë premtime të pakushtzuara këtu. And then in Genesis chapter 15, as the stories move forward, Pastaj ndërsa vazhdon historia te kapitulli 15 I Zanafillës, we see these promises more defined. shikojmë që këto premtime sikur qartësohen edhe më shumë. Starting in Genesis chapter 15, we read, Atje te 15 lexojmë, mbas këtyre gjërave, fjala e Zotit ju drejtua Abrahamit në begim, duke I thënë, mos ki frikë Abraham, unë jam buroja jote dhe shpërblimi yt do të jetë shumë I madh. Po Abrahami I tha, Zot, çfarë do të më japësh, sepse unë jam pa fëmijë dhe trashëgimtari I shtëpisë sime është Eliezeri I Damaskut. Pastaj Abrahami shtoi këtë fjalë, ti nuk më ke dhënë asnjë pasardhje, dhe ja, një I lindur në shtëpinë time do të jetë trashëgimtari im. Atëherë fjala e Zotit ju drejtua duke I thënë, ai nuk do të jetë trashëgimtari yt, por ai që ka për të dalë nga të përbrendshmet e tua do të jetë trashëgimtari yt. Pastaj e çoi jashtë dhe I tha, vështro me kujdes qiellin dhe numëroj yjet në rast se mund t'i numërosh. Pastaj shtoi, kështu ka për të qenë pasardhja jote. Dhe ai besoi Zotit dhe kjo ju llogarit për drejtësi. Pastaj Zoti I tha, unë jam Zoti që të nxori nga Uri I Kaldeasve për të ta lënë si trashëgimi këtë vend. Dhe Abrahami pyeti, Zot, nga mund ta di unë që do ta kem si trashëgimi? Atëherë Zoti I tha, sillmë një mështjerë 3 vjeçare, një ditë 3 vjeçare, një dash 3 vjeçar, një turtull dhe një plumb të ri. Abrahami I shpuri tërë këto kafsh, I ndau më dysh dhe vendosi secilin gjysmë përballë tjetrës. Por Zoti nuk I ndau.
Dhe disa zolë grabit qarë zbritën mbi kafshët e vrara, por Abrahami I përzuri. You can see Abraham struggling with God's promise here. Ti mund ta shohësh ta dallosh ky Abrahami ka vështirësi ta besojë premtimin e Perëndisë këtu. God made unconditional promises in chapter 12. Në kapitullin 12 Perëndia kishte bërë premtime të pakushtëzuara. But Abraham feels like he's been slow. Abrahami mendon sikur Perëndia e ka marrë shumë shtruar. How can my descendants possess this land Po si mund ta zotrojnë pasardhësit e mi këtë tokë when you haven't given me any descendants? kur ti s'më ke dhënë asnjë pasardhës? You can feel like Abraham needs some reassurance. Pra e shikon që Abrahami ka nevojë për një çik ta sigurojë Perëndia përsëri t'i jap siguri. So how does God provide that reassurance? Si ai ja bën Perëndia këtë gjë si ja siguron? He tells him to get these animals. Ai thotë më sill këto kafshët. Does this feel strange to anyone else? Ju duket e çuditshme juve kjo? Notice what he does to the animals. Shikoni çfarë bën Abrahami me kafshët. He cuts them I ndan në dysh and lays their pieces opposite. dhe I vendos shumë përballë njëra tjetrës gjysma. Jeremiah 34 actually explains this very well. Jeremia 34 e shpjegon shumë mirë këtë gjë. Dhe do t'i jap njerëzit që kanë shkelur besëlidhjen time dhe nuk I kanë zbatuar fjalët e besëlidhjes që kishin lidhur para meje, duke kaluar në mes të pjesëve të vigjit që e kishin ndarë në dysh. Princat e Judës dhe princat e Jerusalemit, eunuqët priftërin dhe tërë popullin e vendit që kaluan në mes të pjesëve të vigjit. One of the reasons why the idiom is cut a covenant Pra një nga arsyet pse pra shpreha është që pret ndan një besëlidhje, is because in the covenant making ceremony, është sepse në ceremoninë që kur bëj besëlidhja, the two parties cut animals in two të dyja palët që bënin besëlidhjen e ndanin kafshën në mes and then pass between the pieces. dhe pastaj kalonin përmes këtyre dy gjysmave. So what they are doing is swearing an oath. Pa çfarë po bëjnë këta është që po bëjnë një betim. Swearing an oath with a ceremony. Po bëjnë një betim me ceremoni. What they're saying is this: Ajo që po thoshin ishte kjo. if I don't keep my promises, Nëse unë nuk e mbaj premtimin, may I be cut in pieces like these animals. më ndodh edhe mua siç u ka ndodhur këtyre kafshëve këtu që janë ndarë në dysh. So what would you expect to happen in this? Çfarë do prisje të ndodhte në këtë moment tani me Abrahamin? You would expect both parties to pass through the pieces. Do prisje që të dyja palët të kalonin përmes gjysmave. But that's not what you see. Por nuk është kjo që ndodh. What we actually see starts in verse 12. Ajo që shohim në fakt është fillon te vargu 12. Me perëndimin e diellit një gjumë I rënë e zuri Abrahamin dhe ja, një llahtarë dhe një errësirë e thellë e kapluan atë. Atëherë Zoti tha Abrahamit: "Dije me siguri që pasardhësit e tu do të qëndrojnë si të huaj në një vend që nuk do të jetë I tyre, dhe do të jenë skllëvër dhe njerëz të shtypur për 400 vjet. Por unë do të gjykoj kombin shërbyesit e të cilit do të kenë qenë. Pas kësaj ata do të dalin me pasuri të mëdha. Sa për ty do të shkosh në paqe pranë prindërve të tu dhe do të varrosesh pasi të kesh arritur një pleqëri të bukur. Por në brezin e 4 ata do të kthehen këtu, sepse padrejtësia e moralës ka arritur ende kulmin. Por me të perënduar dielli dhe me të zbritur errësira u duk një furr që nxjerr tym dhe një pishtar I zjarrt që kalon përmes kafshëve të ndara. Po atë ditë Zoti bëri një besëlidhje me Abrahamin, duke I thënë: "Unë I jap pasardhjes tënde këtë vend, nga proji I Egjiptit deri në lumin e madh, lumin e Eufratit. Kenej, Kenizejt, Kadmonejt, Hitejt, Perezejt, Refejt, Amorejt, Kananejt, Gigasejt dhe Jebusejt." Remember, Abraham was looking for assurance. Abrahami kërkonte siguri. You would expect both parties to pass through. Tani, sipas ceremonisë të dyja palët do të kalonin në mes të këtyre kafshëve. But all you saw was this torch and this pot that represent God. Po gjëja vetëm që shikojmë ishte kjo furra dhe ky pishtari që kaloi që profesionte Perëndim. Passing through the pieces. Kaloi përmes tyre. So what God is saying is this: Ajo që Perëndia po I thoshte ishte kjo. Abraham, here's your assurance. Abraham, nga cila është siguria jote? May I be cut to pieces Unë betohem, pra të më ndodh mua kështu, të ndahem mua më dysh. if I don't keep my promises to you. Nëse nuk ti mbaj premtimet që ti kam dhënë, By giving you descendants. duke të dhënë ty pasardhës, By giving you this land. duke ta dhënë këtë tokë. That's how sure you can be. Pra, kaq I sigurt mund të jesh ti. Of course, this would give Abraham assurance. Sigurisht që kjo do të jetë siguria e Abrahamit. God cannot be cut to pieces. Perëndia nuk mund të ndodh kurrë që të ndahet më dysh. He cannot cease to exist. Ai nuk mund të pushojë se ekzistuari. God is calling himself to bear the curse Perëndia thotë rënd mbi mua mallkimi, if he doesn't keep his promises. nëse nuk e mbaj premtimin. And remember, all these look to Jesus, don't they? Pra të gjitha këto na drejtojnë te Jezusi.
Jesus will bear the curse of the covenant. Jezusi do ta marrë mbi veten e tij mallkimin që meriton ai që ka shkelur besëlidhjen. So far it's felt very unconditional for Abraham, doesn't it? Deri tani ka qenë shumë e pakushtuzuar për Abrahamin. Abraham hasn't really been told to do anything. Abrahami nuk i është kërkuar që të bëjë ndonjë gjë. And then we get to chapter 17, Pastaj arrim te kapitulli 17, where it feels all conditional. kur duket sikur gjithçka është e kushtuzuar. So we'll start in chapter 17, starting in verse 1. Kapitulli 17, kur Abrahami bën 99 vjet, Zoti i doli përpara dhe i tha: Unë jam Perëndia i plot fuqishëm, ec në praninë time dhe qëndroj ndershëm, dhe unë do të caktoj besëlidhjen time midis meje dhe teje, dhe do të shumoj fort. Atëherë Abrahami ra me fytyrë për tokë dhe Perëndia i foli duke i thënë: Sa për mua, ja, unë po bëj një besëlidhje me ty. Ti do të bëhesh babai i një shumice kombesh, dhe nuk do të quhesh më Abraham, por emri yt do të jetë Abraham, sepse unë do bëj baba në një shumice kombesh. Do të bëj shumë frytëdhënës, pastaj do të bëj prej teje kombe, dhe prej teje kam për të dalë mbretër. Dhe do të caktoj besëlidhjen time midis meje dhe teje, si dhe me pasardhjen tënde, nga një brez në një brez tjetër. Kjo do të jetë një besëlidhje përjetshme, me të cilën unë do të marr përsipër të jem Perëndia e yt, dhe i pasardhje sate pas teje. Dhe ty dhe pasardhje sate pas teje do t'u jap vendin ku ti banon si një i huaj, tërë vendin e Kanaanëve në pronësi për gjithnjë, dhe do të jem Perëndia i tyre. Oh. What did you read? Did you read? Oh, okay. E lexon ti? Mos. Tani pastaj Perëndia i tha Abrahamit nga ana jote. God said Abraham. Pastaj Perëndia i tha Abrahamit, nga ana jote ti do të respektosh besëlidhjen time, si dhe pasardhësit e tu, nga një brez në tjetër. Kjo është besëlidhja ime që ju do të respektoni midis meje dhe jush, si dhe pasardhësve të tu pas teje. Çdo mashkull që ndodhet midis jush do të rrethpritet, dhe do të rrethpriteni në mishin e lafshës suaj, dhe kjo do të jetë një shenjë e besëlidhjes midis meje dhe jush. Në moshën 8 ditësh, çdo mashkull i juaj do të rrethpritet, dhe kjo nga një brez në tjetër. Qoftë ai lindur në shtëpi, qoftë ai vlerë me para nga çdo i huaj që nuk është një pasardhës i yt. Do të rrethpritet si ai që ka lindur në shtëpinë tënde, ashtu dhe ai që është vlerë me para. Besëlidhja ime në mishin tuaj do të jetë një besëlidhje përjetshme. Dhe mashkulli i parrethprer, që nuk është rrethprer në mishin e lafshëm të tij, do të hidhet jashtë popullit të tij, sepse ka shkelur besëlidhjen time. So now it feels very conditional. Tani duket shumë e kushtuzuar besëlidhja. So which is it? Is the Abrahamic covenant conditional or unconditional? A është kjo e besëlidhje e kushtuzuar apo e pakushtuzuar? As we've already seen, there are elements of both. Siç kemi parë, ka elemente të të dyja. Just before this passage, Pak para këtij pasazhi, Abraham was feeling very impatient again. Abrahami prap po i humbiste durimi, soste. So he fathered Ishmael with Hagar. Kështu që çfarë ndodhi, ati lindi një djalë nga shërbyesja e tij. And so Abraham actually says in verse 18, Tani në vargun 18 Abrahami thot Perëndis: Vaj me det që Ismaeli të mund jetojë para teje, por Perëndia u përgjigj: Jo, por Sara, gruaja jote, do të lindë një bir, dhe ti do ta quash Isak, dhe unë do të caktoj besëlidhjen time me të, një besëlidhje të përjetshme me pasardhjen e tij. here we see a picture of what happens Tu shohim tablota asaj që ndodhi. when we try to help God keep his promises. Kur ne përpiqemi ta ndihmojmë Perëndin që ti plotësojmë premtimet e tij. When we think God's promises depend on us. Kur ne mendojmë që premtimet e Perëndis varen nga ne. So this is why Abraham says, may Ishmael live before me. Prandaj Abrahami thot: "O lëri të paktën jetoj Ismaeli, jo kur s'ka problem, edhe mos më dhe fëmijë." But God says, no, my promises are for your wife Sarah. Premtimi im ka të bëjë me gruan tënde Sarën, ajo do të lindë një djalë. And so we feel this tension between conditional and unconditional. E ndjejmë të tensionin mes si thua aspekteve të kushtuzuara dhe të pakushtuzuara. And God does eventually keep his promise to Abraham, doesn't he? Dhe Perëndia në fund e mban premtimin që i ka dhënë Abrahamit, apo jo? Sarah has a son. She has Sara Isaac. lind një bir, lind Isakun. But then what happens in chapter 22? Çfarë ndodhi në kapitullin 22 pastaj?
God asked Abraham to sacrifice Isaac, Perëndia I kërkon Abrahamit thotë ma sakrifiko, ma flijo Isakun, the son of the promise. birin e premtimit. How is God going to keep his promises now? Po tani si do I mbaj premtimet Perëndia nëse ky do vdes? I asked for Ishmael and he said no. Unë kërkova, I thash le të jetoj Ismaili, tha jo. Is God going back on his word? Mos val Perëndia po e shkel fjalën e tij. But what God was doing was testing Abraham. Ajo që Perëndia po bënte këtu ishte që po e vinte në provë Abraham. He was testing his faith by obedience. Po e vinte në provë besimin e tij me anë të bindjes. And if you remember the story, Nëse kujtoni historinë, you see that God provides a substitute. shikoni që Perëndia siguroi një zëvendësues. He substitutes an animal for Isaac. Ai siguroi një kafshë që të flijojë në vend të Isakut. So Abraham passes the test. Kështu që Abrahami e kaloi provën. And then God says this after he passes the test. Pasi e kaloi provën I thotë: Unë betohem për veten time, thotë Zoti, se ti e bëre këtë, dhe nuk e kurseve të birë, të vetmin birë që ke, unë me siguri do të bekoj fort, dhe do të shumoj pasardhjen tënde si yjet e qiellit dhe si rëra që ndodhet në brinjët e detit. Dhe pasardhja jote do të zotrojë portat e armiqët vet. Të tërë kombet e tokës do të bekohen te pasardhja jote, sepse ti ju binde zërit tim. So here's how we see the tension between conditional and unconditional. Këtu e shikojmë tensionin mes aspekteve të kushtuzuara dhe të pakushtuzuara. Obedience is how Abraham showed his faith. Bindja ishte mënyra se si Abrahami e tregoi besimin e tij. God didn't give him the promises because of obedience. Perëndia nuk ja dha premtimet për shkak të bindjes. Obedience was how he showed his faith. Bindja ishte mënyra se si ai tregoi e shfaqi besimin e tij. And we're going to see this tension in all the rest of the covenant. E shikojmë këtë tension në të gjitha beslidhjet. So as we look at the covenant triangle with Abraham, Nësa shikojmë të këndshëm këtu beslidhjes me Abrahamin, again we see that Abraham and his descendants are the mediator. e shikojmë që Abrahami dhe fara e tij, pasardhësit e tij janë ndërmjetësit. But now we see a narrowing. Tani shikojmë një fokusim, një kushtim. It's no longer the whole earth and the whole world, Nuk kemi më gjithë tokën, gjithë botën, but it's Abraham's family whose numerous descendants. por kemi familja Abrahamit që janë pasardhës të panumër, And God defines the land of dhe Canaan, toka e Kananit, with all the me gjithë këto fiset, po, me këto fiset që ishin atje. So if we were to look at the promises of the Abrahamic covenant, Nëse shikojmë premtimet e beslidhjes abrahamike, we see how the principle of the two horizons helps us here. shikojmë që parimi I dy horizonteve na ndihmon, Because there were promises that were made to Abraham's actual descendants. sepse kishte premtime që ju bën pasardhësve të Abrahamit. His physical descendants would possess a physical land. Pasardhësit e tij fizik do të zotronin një tokë fizike. But when we read the New Testament, Por kur lexojmë beslidhjen e re, we see that Christ is called the seed of Abraham. shohim që Krishti quhet fara e Abrahamit. Christ is the true descendant of Abraham. Krishti është pasardhja e vërtetë e Abrahamit. So we see this tension between actual promises to actual people Shohim tensionin mes premtimeve reale që u bën njerëzve real and spiritual promises that we inherit through Christ. dhe premtimeve frymërore që ne I trashëgojmë përmes Krishtit. Because isn't Christ the true blessing to the nations? Sepse nuk është Krishti bekimi I vërtet për të gjitha kombet e botës. And we wouldn't just inherit a physical land, Dhe ne nuk do të trashëgojmë thjesht një tokë fizike, but we will inherit the whole world. do të trashëgojmë gjithë botën. There were actual promises made to Abraham, Ka kishte premtime që u bën Abrahamit. and God really kept his promises to him. Dhe Perëndia I përmbushi premtimet e tij te Abrahamit. They really possessed the Holy Land eventually, didn't they? Ata më në fund pastaj e zotëruan tokën e shenjtë. They really were a blessing to the nations around them. Ata u bën bekim për kombet të rreth. And by continuing in obedience and faith in God, Dhe duke vazhduar në bindje dhe besim ndaj Perëndis, Abraham's descendants really could have their sins forgiven. pasardhësit e Abrahamit mund të merrin falje për mëkatet e tyre. So now we've made one more step down our chart. Zbritur edhe një shkallë tjetër. And we see that the New Testament interprets the Abrahamic covenant this way. Ne shikojmë që kjo është mënyra se si beslidhja e re interpreton beslidhjen me Abrahamin. Some people might say you're putting too much spiritual emphasis Ndoshta disa mund të thonë mos vallë po I bën premtimet më tepër frymërore nga sa janë. on these promises. Po premtime pra, You're not taking the promises literally. nuk po I merr premtimet mjaftueshëm si të drejtë për drejtë thotë dikush. And I'm not saying that at all. Nuk po them këtë. Israel inherited the promises, Izraeli I trashëgoi premtimet,
by continuing in obedience. duke vazhduar me bindje. This is why you see disobedience Prandaj shikoni që mosbindja leading to their exile. çoi në mërgim, I çoi në Babiloni. But there were spiritual promises Po ato ishin premtime frymërore, that the church inherits through faith. të cilat kisha I trashëgon përmes besimit. And the New Testament talks this way. Dhe kështu na flet Besëlidhja e re. In Romans 4 it says, for the promise to Abraham and his offspring Premtimi që I dha Abrahamit apo pasardhjes së tij is that he would be heir of the world. për të qenë ai trashëgimtar I botës. Now, we just read the Old Testament. Ne sapo lexuam Besëlidhjen e Vjetër. Where does it say that Abraham will inherit the world? Ku thuhet që Abrahami do trashëgojë botën? It doesn't. Nuk thuhet. It said he would inherit the Po që do land trashëgojë tokën e premtuar, Kananin, that God promised him. që I premtoi Perëndia. But what Paul sees in Romans 4 is this. Ajo pali sheh te Romakëve 4 është kjo, There were spiritual promises që kishte premtime frymërore, that were made to Abraham's spiritual të descendants. cilat ju bën pasardhësve frymëror të Abrahamit. One of the ways that we know that the Bible is set up this way Një nga mënyrat se si e dim që Bibla është organizuar në këtë mënyrë, is what happens to all the covenant mediators. është çfarë ndodh me gjithë këta ndërmjetësit e besëlidhjes. Adam, Noah, Abraham, Moses, and David. Adami, Noeu, Abrahami, Mojsiu, Davidi. We see all these mediators fail. Ne shikojmë që të gjithë këta ndërmjetës dështojnë. All the mediators are sinful. Të gjithë këta ndërmjetës janë njerëz mëkatarë. And you know that we see their sin after God makes a covenant with them? Ne në fakt e shohim mëkatin e tyre pasi Perëndia bën një besëlidhje. I find this very interesting. Kjo më duket shumë interesante. It's almost like the Bible goes out of its way Duket sikur Bibla sigurohet, bën çmos, to show that these covenant mediators are sinners. që të na tregojë që këta ndërmjetës janë mëkatarë. And when you think about it, Kur mendon për këtë, this isn't even very necessary sometimes. kjo ndonjëherë nuk është e nevojshme. You can tell the story of Noah Ti mund ta tregosh historinë e Noeu, without him getting drunk in his tent. edhe pa treguar për këtë episodin që u dek, u buxur zull atje. You can tell the story of Abraham Mund tregosh dhe historinë e Abrahamit, without him abandoning his wife. edhe pa treguar këtë episodin kur ai tha jo, s'është gruaja ime kjo, domthon është motra ime. Twice. 2 herë. Or the story with Hagar. Apo historinë e Agarit. You can especially see this in Abraham's life. Mund ta shohësh këtë në jetën e Abrahamit. God makes a covenant with Abraham in chapter 12, Kapitulli 12 Perëndia bëri besëlidhje me Abrahamin, and in chapter 12, Abraham fails. dhe aty 10 vargje më vonë Abrahami dështon. God reaffirms his covenant with Abraham in chapter 15. Perëndia ja vërteton përsëri në kapitullin 15. And in chapter 16, he fathers a child with Hagar. Kapitullin 16 ai bëhet babai I Ismaelit me Agarin. God reaffirms his covenant again in chapter 17. Perëndia ja vërteton përsëri në kapitullin 17 besëlidhjen. And Abraham once again abandons his wife in chapter 20. Abrahami përsëri e mohoi gruan e tij në kapitullin 20. Moses strikes the rock, Mojsiu bëri atë mëkatin pra që e goditi gurin kur duhet I fliste. and God tells him, you will not enter the promised land because of that. Perëndia I tha nuk do hysh në tokën e premtuar për këtë shkak. As we already saw, God made a covenant with David. Siç thamë, Perëndia bëri një besëlidhje me Davidin. And 4 chapters after that, 4 kapitull pas I bëri besëlidhjen, we get his sin with Bathsheba. shohim që Davidi mëkaton me Batshebën. The Bible goes out of its way Bibla pra e bën shumë të qartë to show us the failure of these covenant për mediators. të treguar dështimin e këtyre ndërmjetëve të besëlidhjes. So that when we get to Jesus, Në mënyrë që kur të arrinte Jezusi, the difference is obvious. ndryshimi duket direkt me njëherë. Jesus is a better mediator. Jezusi është ndërmjetës më I mirë. He is a better covenant leader. Ai është udhëheqës më I miri I besëlidhjes. And now we get to Moses. Tani arrinte besëlidhja me Mojsiun. And what we'll see is that God's covenant with Moses Do të shohim që besëlidhja e Perëndisë me Mojsiun and the people of Israel dhe me popullin e Izraelit is because of his covenant with Abraham. është për shkak të besëlidhjes së tij me Abrahamin. As we see in Exodus chapter 2. E shikojmë tek kapitulli 2 I Eksodit. Por ndodhi që mbasi kohët e gjatë të vdiq mbreti I Egjiptit dhe bijtë e Izraelit rënkonin për shkak të sllavërisë. Ata bërtitën dhe pritën e tyre për shkak të sllavërisë u ngjit deri tek Perëndia. Kështu Perëndia dëgjoi rënkimin e tyre dhe Perëndisi u kujtua besëlidhja që kishte përfunduar me Abrahamin, me Isakun dhe me Jakobin. Dhe Perëndia shikoi bijtë e Izraelit dhe Perëndia u kujdes për ta. And this is one of the things that we're going to see in all the covenants. Kjo është nga gjërat që shohim në gjitha besëlidhjet.
is that the promises of previous covenants është që premtimet e besëlidhjeve pararendëse are fulfilled in later covenants. përmbushen në besëlidhjet e mëvonshme. When Abraham died, Kur Abrahami vdiq, he only owned a cemetery. ai zotronte vetëm një varr atje në tokën e premtuar. He only owned the piece of land he was promised Ai pra zotronte vetëm një copë të vogël toke atje. that he bought to bury his wife. Të cilën e bleu për të varrosur gruan që i vdiq. But after God brings up people out of Egypt, Pasi Perëndia e nxjerr popullin e Izraelit nga Egjipti, they will finally possess the land that God promised Abraham. ata më në fund do të zotrojnë tokën që Perëndia i premtoi Abrahamit. And so after God pulls Israel out of Egypt, Pasi Perëndia i shliron nga skllavëria e Egjiptit, he makes a covenant with the people of Israel through Moses. ai bëri një besëlidhje me popullin e Izraelit përmes Mojsiut. And we read about this in Exodus 24. E lexojmë te Eksodi 24. Atëherë Mojsiu erdhi dhe i tregoi popullit tërë fjalët e Zotit dhe tërë ligjet. Dhe gjithë populli u përgjigj me një zë dhe tha: "Ne do të bëjmë tërë gjërat që Zoti ka thënë." Dhe Mojsiu i shkroi tërë fjalët e Zotit. Pastaj u ngrit herët të mëngjes dhe ngriti në këmbë e malit një altar dhe 12 shtylla për të 12 fiset e Izraelit. Pastaj dërgoi bijtë të rinj të Izraelit për të ofruar holokauste dhe për të flijuar tema të rinj si terror falënderimi ndaj Zotit. Dhe Mojsiu mori gjysmën e gjakut dhe e vuri në legendë, dhe gjysmën tjetër të gjakut e shpërndau mbi altar. Pastaj mori librin e besëlidhjes, ja lexoi popullit, i cili tha: "Ne do të bëjmë tërë ato që ka thënë Zoti dhe do t'i bindemi." Pastaj Mojsiu mori gjakun, spërkati popullin dhe me të dhe tha: "Ja, gjaku i besëlidhjes që Zoti ka lidhur me ju sipas tërë këtyre fjalëve." That sounds very conditional, doesn't it? Kjo tingëllon si shumë e kushtuzuar. And there were penalties if they broke this Dhe covenant. kishte dënime nëse ata e shkelin këtë besëlidhje. But there's also elements of grace in this covenant. Por prap ka dhe elemente hiri në këtë besëlidhje. God assumed that they would break this covenant, didn't he? Perëndia e dinte dhe parashikoi që këta do e shkelin besëlidhjen. And so he established the sacrificial system Prandaj ai themeloi të sistemin e flijimeve, so that people could remain in relationship with God, në mënyrë që njerëzit të qëndronin dhe ruanin marrëdhënien me Perëndin, even when they sinned. edhe kur mëkatonin. But if their sin got bad enough, Nëse mëkati tyre do të bëhej aq i keq, God would take the land that he promised to them. Perëndia do ua hiqte tokën që u kishte premtuar. Like we see in Leviticus 26. Siç shohim te Levitiku 26. Në rast se nuk më dëgjoni dhe nuk zbatoni në praktikë të gjitha udhërimet e mia, në rast se përçmoni statutet e mia dhe shpirti juaj hedh poshtë dekretet e mia, duke mos zbatuar në praktikë të gjithë udhërimet e mia, duke shkelur besëlidhjen time, edhe unë do ta bëj këtë për ju. Do të çoj kundër jush tmerrin, ligështimin dhe ethet, të cilët do të konsumojnë sytë tuaj dhe do ta bëjë jetën tuaj të meket, dhe do ta mbillni kot farën tuaj sepse do ta hanë armiqt tuaj. Do t'ju shpërndaj midis kombeve, do t'ju nxjerr shpatën kundër jush. Vendi juaj do të shkretohet dhe qytetet tuaja do të jenë të shkretuara. And if you know the rest of the story of the Old Testament, Nëse e keni idenë e historisë së Djalës së Vjetër, you know that Israel was very disobedient. e dini që Izraeli u treguar shumë i pabindur. And God gave them many opportunities Perëndia ju dha shumë mundësi to return to him. që të ktheheshin tek ai. He was very, very patient. Ai u treguar shumë i duruar. But eventually it got to be too much. Por më në fund nuk madhe më ujë pilafit e minëve. But there was a deeper principle going on here. Kishte një parim shumë të thellë këtu. God wasn't just concerned with outward obedience. Perëndia nuk kërkonte thjesht një bindje të jashtme, fasadë. He was concerned with their heart. Ai ishte interesuar për zemrën e tyre. And we see this in the first 5 books of the Bible. E shikojmë këtë në 5 librat e parë të Biblës. Like in Deuteronomy 30. Si ke ligji për 30. Zoti Perëndia yt do të rikthejë në vendin që etrit e tu kanë zotruar dhe ti do ta zotrosh atë. Dhe ai do të bëjë të mira dhe do të shumëzojë më tepër se etrit e tu. Zoti Perëndia yt do ta rrethpresë zemrën tënde dhe zemrën e pasardhjes sate, që ti ta duash Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën e me gjithë shpirt, dhe kështu ti të jetosh. What God is after is a new heart, Perëndia po kërkon një zemër të re. not just outward obedience. Jo thjesht një bindje të jashtme. Because you can obey Ti mund të bindesh nga jashtë, without loving God. pa e dashur Perëndin. You could offer the sacrifice Mund të ofrosh flijimet, and think that's all that God wanted. dhe të menduash, këtë më kërkoi Perëndia, bëra unë jam rregull. So we see here the covenant triangle once again. Shikojmë këtë trekëndshim këtu.
God took this people that was in Egypt Perëndia I mori popullin që ishte në sklavi në Egjipt, and made them into a nation. I bëri një kombë. The Mosaic covenant is what made the 12 tribes Pra kjo besnia përmes Mojsiut I mori këta 12 fise into one nation of Israel. dhe krijoi kombin e Izraelit. God would be their God, Perëndia do ishte perëndia e tyre, they would be his people, dhe ata do ishin populli I tij. and they would dwell in the land that God promised Dhe do të banonin në tokën që Perëndia u kishte premtuar. to their father Abraham. I kishte premtuar atë të tyre Abrahamit. So we've taken one more step down the covenant chart here. Kemi parë pra, kemi zbritur më poshtë në Besëlidhje. Seeing the conditional and unconditional parts of each covenant. Kemi parë pra këto pjesët e kushzuara dhe të pakushzuara të Besëlidhjes. And Israel is now a nation, Tani Izraeli është një kombë, and soon they're going to have a king. dhe shumë shpejt do të kenë një mbret.